Uji që shkon në shtëpitë e lezhjanëve është i ndotur bakteriologjikisht duke u kthyer në një rrezik serioz për shëndetin e konsumatorit. Kjo nuk është një situatë që ka lindur kohët e fundit, por ka shoqëruar gjithë vitin 2013 dhe vijon të jetë e tillë. Ndotja ujit në Lezhe është pranuar edhe nga drejtoria e Shëndetit Publik, e cila ka dhënë alarmin për situatën e krijuar. Inspektori i higjienës David Malçi ka bërë të ditur se ndon se janë kërkuar ndërhyrje për të përmirësuar këtë situatë, deri më tani asgjë nuk ka ndryshuar. Çështja pse këta ka patur ndotje bakteriale vjen nga disa faktor, po më të rëndësishëm po përmendi mungesa e klorinimit të ujit pishëm. Ka disa kohë që uji pishëm nuk klorinohet. Shfaqja e rasteve atëherë është shumë vonë, prandaj edhe ne kemi marrë këtë masë administrative pikërisht për mos më shku në atë fazë që na vinë sinjalizimet nga ana, prandaj quhemi sektor paraanalizës. Në dijenit të situatës ka qenë edhe bashkia e Lezhës, pasi të gjitha shkresat e analizave janë referuar edhe kësaj njësie vendore, por kjo e fundit ka heshtur, duke mos ju rekomanduar qytetarve që mos ta konsumojnë ujin e pishëm. Nga ana tjetër, përballë kësaj situate, ndërmarrja e Ujësjellës Kanalizimeve në Lezhë ka heshtur duke mos ju përgjigjur interesit të medias.